do të kemi një emision të ndarë në disa klipe dhe unë do ta filloja me profesor SYTKI BRAHIMin, i cili ka një narrativ, një tregim mbi trashëgiminë e artit të tij, pikturën. Një shikim të mendimit të artistit përmbi këtë art madh të qytetit të Shkodrës. Po njëkohësisht edhe të thënën përmbi pikërisht këtë trashëgimi, ku ishte, ku është, ku mund të shkojë dhe si mund të jetë raporti i një qyteti me pikturën. Pastaj kam një klip timin i cili do të tregoj për kinematografinë. Ne e dim të gjithë që fillimi i kinematografisë reale shqiptare është pikërisht në vitet 50, është në kohën e, po themi, diktaturës, është në kohën e regjimit, është në kohën e 45 vjeçit, në cili nuk u ngrit vetëm kinematografia që është e drejta, u ngritën edhe shumë arte të tjera të pa aplikuara deri atëherë. Por unë kam fjalën për xhirimin e filmit të parë në tokën shqiptare. Dhe kjo nuk është në vitet 1950, as në kohën e diktaturës komuniste, po është në kohën e fashizmit, një diktaturë tjetër. Është në vitet 1940. Është luajtur një nga filmat e parë, propagandë, kuptohet. Propagandë po është i arritur nga ana organizative, nga ana folklorike në kostumografi dhe pikërisht nga ana artistike. E kanë luajtur artistë në zë të asaj kohës dhe njëkohësisht ka qenë një pelikull, pra një film i cili me të vërtetë ishte propagandë, por kërkonte të rregullonte raportet që kishte në atë kohë pushtimi fashist me Shqipërinë. Nuk e kanë përmendur asnjëherë, ka vepruar edhe censura pikërisht për këtë punë, por unë kam dashur të tregoj trashëgiminë dhe trashëgimia nuk është vetëm për pjesët në të cilat ne i pranojmë, po janë ato që nuk i kanë pranuar ose i kanë censuruar. Është apo s'është prodhim komunist ose prodhim fashist, rëndësi ka që është një prodhim dhe është regjistruar, është xhiruar, ka dashur të tregoj pikërisht Shqipërinë. Është luajtur në Krujë, është quajtur Kavalieri i Krujës. Unë e shpjegoj me anë fotografive se kush është drama e filmit, kush janë aktorët, ku është luajtur, si është luajtur dhe bile dhe historinë e disa prej aktorëve, sidomos njërës prej tyre, e cila ishte e famshme për kohën. Kam një klip tjetër i cili ka të bëjë me një ekspozitë të re përmbi komunizmin dhe kujtesën ndaj tij, por tash e hapur në Muzeun e Kujtesës në Shkodër. I kam marrë një intervistë përgjegjësit atij muzeu, Pierin Mirditës, por aty janë 24 postera të përgatitura nga gjermanët, janë postera në shqip, në mënyrë të shkëlqyer, në mënyrë didaktike të shkëlqyer. Mund ta them me keqardhje, por ne duhet të mësojmë shumë sidomos nga gjermanët për sa i përket anës didaktive të përgatitjes. Ne kemi mbetur akoma mbrapa në këtë drejtim, edhe përdorimi i posterave, fjalëve, fjalive dhe njëkohësisht edhe meditimit që ke përballë një veprimtari e tillë si ekspozit, akoma nuk e qartësojmë mirë, akoma nuk e drejtojmë mirë në mënyrë moderne aty ku është koha. Është një klip tjetër për ekspozitën e zonjës Elmira Jaja, pedagoges, e cila lidh në mënyrë sublime, mund të thosha edhe me talent, muzikën qytetare popullore shkodrane me artin e saj. Ishte një ekspozitë që pati sukses, por se si kush ishte frymëzimi, se si u arrit, unë kam marrë intervistë edhe piktores, pedagoges Elmira Jaja. Pastaj kam trajtuar edhe një problem të rëndësishëm, i cili është problemi i shtëpisë atë Gjergjfisës. Unë nuk trajtoj problemin e shtëpive ku ka jetuar atë Gjergji. Unë trajtoj problemin e vendit, shtëpisë ku ka lindur atë Gjergji. Shtëpia nuk është, por gurët, vendi është. Gjithmonë kam pas idenë që aty do të ekziston një memorial, por duhet ngrihet një përmendore, duhet ngrihet një
memorial tjetër, I shpallur dhe I mirë konceptuar nga ana arkitektonike për të bërë vend pelegrinazhi, pikërisht në Fisht aty ku ka lindur atë Gjergji. Anë Heritage-in 7, ndiqeni sepse është me vërtet është një emision mikser, kuptohet, kësaj radhe me të vërtet interesant. Trashëgimia e jonë pikturore është trashëgimi shumë e poshtë, trashëgimi ku themi se ka histori. Trashëgimia është kontakti I parë I brezit viteve 1900 ku shkollat jashtë kryesisht në Itali. Bajnë shkollat e mesme dhe shkollat e larta të artit në Itali dhe sjellin këtu pak nga ajo vlerë që kishin cilësuar atje. Dhe shkollat e shkollat italiane, shkollat e lehshme, 800 vjeçare ku historia të është me të vërtetë e shpikon. Ndoshta kjo është arsye që artistët kanë shqiptar për arsye të afinitetit me kufi. Dhe shkollu kryesisht në Itali. Dhe këto sjellin këto artista me buzën në këtë kresën dhe një grup I vogël artista sjellin që diçka nga kultura italiane e artit figurativ. Kjo mëse transmetohet nga për shkollat e para në Shqipëri, dhe fillojnë në shkollat e para në shkollat e mesme të artit, kryesisht në Tiranë. Dhe këto fillon si thosh transmetojnë një pjesë të sa të mësimit të rregull në kulturën italiane. Ku secili në mënyrën vetë në dijeneve, në talentet, ne shkëndau të një bërësi madhë, ku shkollohen dhe me ardhen e sistemit komunistë, që së mëteta, do të tanë që ju kushtojnë rëndësi veçantë, pavarësisht ishte politizuar dhe kontrolluar, ju kushtojnë rëndësi veçantë, sa që e SAU apo dhe Akademia e Arteve e Parë. Ky kondicion që Akademi kishte tendenca të ati shkollimit të shumë të ati, po të shtimoj këto shkolla vazhdojnë të plotësojnë me një grup artistësh që vinë nga vendet e linjës, nga vendet komuniste. Këto sollen sigurisht frymin e artit dhe kulturës nga vendet ku ato studioshin, si në Poloni, në Rusi, në Romani, në Çeki. Dhe secili prej tyre sillte pak nga tendencat që kishin e artit atë vendit. Rusia kishte tendencë artit të si ma klasike, Polonia kishte ma të avancuar, Çekia shkojte tendencët moderne. Dhe ka pa një ekspozit në Salzburg të artit modern çek në kohën e sistemit komunist. Nuk pa shqat për sistem komunist, atë shbat pa shqat komplet për tendenca brendimore, sepse Çekia dhe ekonomikisht nga këtë shumë afër. Po kështu dhe në Romani, gjithsesi secili për ty artistëve solli diçka nga shkollat dhe diçka nga vetja. Dhe kjo tendencë nisi sidomos në Akademinë e Arteve, Institutin e Arteve në Tiranë, që va, sepse kontingent ky formoi edhe Akademinë e Arteve. Mirë po, kjo vazhdoi për kohë gjatë, siç vjen, ishte gati 50 vite, dhe një farë mirë u formu shkolla, po të shqiptare. Shkolla shqiptare jena të kuptimin mirë fjallë se nuk mund të ushtë shkolla shqiptare për 50 vite. Shkolla 50 vite, shkolla 1 vit për me formu shkolla. Po që si një farë mënyrët kontrollohesh, me gjithë kontrollet e vetë që kishë nga sistemi, kontrollohesh një lloj, si mas vetë, një lloj bashkimi
të asaj që këshim mësu ish studentët e shkollës italiane dhe pedagogë që ishte që nga shkolla e Linës, e nga komuniste. Nështë ishte dhe një përplasje, po gjithsesi në një lloj mënyrë ky brezsolli një farë, po që ndërkoj se një farë avangardizmit për Shqipërinë, sepse thashë ato shkolla që ishte shkolla të avancume se mos përdake dhe çeke, demonstroshin një farë tendencet drejt simptomat e një artë, po thëmë brendimore. Me kështë e vërtet ishte kjo sa që në biseda që kishe me shpesh me artistin Serafin Fanko, që ka së në Çeki, do është që në Çeki gohen të emë, kërë që student, Kokoshka ka një nër artistat ekspresionistë të asë periode, ndërkohë që ekspresionistë të nërës të bashkë jashtë. Që këto tendenca fatmirësisht, me shumë njeshtëri dhe me shumë zjorësi, futen nga ish pedagog, nga pedagogët e këtyre shkollave të Linës. Dhe në një farë mënyrë, nëse kjo i bani pavarësisht nga censura, pavarësisht nga kontrolli, pavarësisht nga tendenca që kishte për të drejt artin të klasikizmit italian. Këtë lloj, domethënë, këtë lloj simbioze e kena një lloj në Brezilë, kur ka marrë Institutin e Arteve, sepse kishin pedagogë kishin dy kategorish. Ato që përpiqen bashkë të një art, të një lloj klasicizmi, dhe disa tendencë, disa pedagogë që kishin doshin me shkapërcy ma këtë lloj artit dhe këtë lloj tendencë. Një për shpesherë, po them drejtet edhe studentët kishin një lloj kështu stetet, sepse realisht vetë Brezi kërkoti gjëra më të drejta. Pedagogë më shumë fort, në një nga pedagogë kishte simptomat e këtij artit bashkëkohor dhe kjo lloj stetet, kjo lloj kështu sigurisht përse dhe kontrolli i fortë i organeve shtetërore, solli që në shumë vështirësi Akademia e Arteve të deten në një farë lloj po e quaj shkollë shqiptare. Unë besoj se nuk mund ta quaj shkollë shqiptare, por gjithsesi një lloj konturimi filloi të bashkë. Sigurisht edhe sot tendencën që ka krejt përgjimore të shkollat e artit, natërisht është tendencë që ecin në hapin e kohës, po t'jemi realisht duhet të themi që mase kjo rende mas një artit modern, në një mënyrë pak artificiale, e globalizon artin tonë në përgjithësi. Sigurisht i jep mundësinë të kriju vlerat e veta, që nuk janë kollaj mund kriju, mund shkojnë një shekull, 2 shekull, 3 shekull dhe nuk mund kriju. Në shkollaj që për ka vena shumë të mëdha, shumë të fuqishme, që nuk kanë një lloj shkolle të konsoliduar. E çfarë do të thotë që me kaq pak histori, me kaq pak mundësi, me një kontroll të rreth dhe me tendenca shumë kështu si tush kontroverse shpeshherë, e bashkë dhe mund të kenë nisur fushë. Gjithsesi në këto fusha, në këto kushte, nolla e që unë e them shpesh, se cili se gjen veten. Se cili gjen veten edhe shkolla e kryen rolin e tij. Ne një formim të përgjithshëm, ne një formim ku ti mësoj gjen veten. Kështu i ka thënë të vëllezërsve të mi, kështu i ka thënë vetit. Dhe në këto kushte dikush vrapon shumë, përse po një ekstra modern, dikush metet tek një lloj të arti i shitur, dikush përpiset me pa të artin e vërtet, dikush përpiset me pa si tendencë ekstra brendimore, sepse dhe vetë brandim nuk mund të themi
kultivohet një lloj arti, një farë mirë, pavarësisht nga lloj klasicizmit ose modernizmit, ka një lloj tendencë për të kenë avantgardë, pavarësisht nga tendenca dhe stilit secilit prej mënyrave që piktorën artistik. Kështu që shkolla nuk bën artistë një me këtë dhe vazhdoj me kënë, shkolla t'jep një lloj pasamete, ku rrugën e gjeti vetë, dhe praktikisht, aq sa më kam eksperiencë, kjo ka tregu që shkolla është thjesht një trampolin për me formal. Nëse ndaj secili duke gjetë kohën e vetë, mundësitë e veta, gritin e vetë, hapësinë e vetë, kulturën e vetë dhe atë futurizmin e vetë që se po qëmë shumë, shikoni edhe ambientohet me tregu, si në fund fundit kërë që tregu. Kjo është një problem ku shiten dhe kërkohet me gjetë tregu. Po në qoftë se bëhen fjalë për tendencët vërteta artistike, bazuar nga një kështu po themi traditë shumë e pak. Masa ndoshta edhe kjo sjell një lloj konfuzioni të artistët dhe sjellën tek ajo dhënia e parë që nëse secili artisti vetë, shkolla ti lloj bazamenti, si thua shumë përpara, artisti vetë pikërisht nga ky lloj rrethit vizos për shkolla e nuk ka të tani. Profesor, ne si lokalizët tash si rajon, si areal i shkollës kemi trashëgimi. Unë mund të egzageroj me them, është trashëgimia e vërtet e madhe Po, është më mirë shqiptar. Çfarë kemi bërë me këtë lloj trashëgimie të jashtëzakonshme? E kemi shfrytzuar, e kemi devijuar. Ju vetë e shikoni thjesht personalitetin tuaj në art si një trashëgimtar i vërtetë jese shkollët, po themi ose jese traditë të madhe. Në një konkluzion të përgjithshëm që bëhet për artin shqiptar përgjithësi, thuhet dhe pranohet që trashëgimia kulturore dhe artistike e Shkodrës është shumë në modifikate. Bile figurat që ka një Shkodrës që me diktor të hershëm, se pavarësisht nga tendencë dhe kuj shkollave janë referuar, figurat modifikate janë pothuajse shkatare. Unë në mënyrën e temët piktorimit, sigurisht fillimisht e kam konsideruar si pozitive dhe jam bazu në themelet e kësaj trashëgimie shumë mirë me hidromendur të dalin kushin edhe ju dini gjitha këtyne dhe Jakub Kere, ty artistëve që me të vërtet ka kanë gjurë, nëse të janë të kërkuar shumë në Shqipni, në vendin tonë, dhe s'ket normalisht që fillimisht kesh një lloj referencë të bazosh në këto pika mjaft konsolidume, mjaft vera, sepse nuk mund bashkërisht. Domethënë është një lloj referencë instinktive ku ti je shumë herë për me dalë për me kriju atë opus në çfarë do të thotë. Mirë, po mekanizmi i kohës ose me kështu. Ose fillon tash e mendon dhe fut në funksion pjesën tane, jo pjesën asaj që ti referosh. Në momentin kur të paktën tas ashtu siç ka ndodhur vullë se çka operuar në mënyrën tënde. E kam menduar se pjesa e kësaj traditës është mirë të konsoliduar dhe në mënyrë thashë instinktive dhe mos e panërgjeshme, ndoshta i pjesë të nërgjeshme, e kam ba pjesë të artit tem që se po qërështë. Mekanizmi i kohës e kam një nevojshme me dalë ma tepër nga vete se sa me i referu të mëdhe. Sigurisht, nuk jam përpjek me shku të krejt, nga e alloj nga të hapat e para që
unë jam mbështetur përballë të kjo pikturë që bëj sot. Ka ka një zajt mërëndshëm, një thirrje e mërëndshme që ajo që t'i bën duhet jetë me kohën. Sepse në qoftë se do përsisht atë që në banë, ke ba thjesht një kohë të keqe, mund kesh drejt, mund kesh një lloj tërheqje fillestare, por në qoftë se artisti sillet rreth një formulli ku në një farë mënyrë është më i babës të bëjnë konsumum, sepse konsumi është në këto fushë do në fjallë e madha, nuk është kollaj në konsumu. Ajo thirrje mërëndshëm ka bërë që tash më duhet me folë diçka tjetër. Me një teknikë disi pak me kokën mbrapa dhe me një përmbajtje me shikimin shumë larg. Ku ajo që ti bën tjetë bashkëkohore. Dhe ato që të shohin pikturën tonë t'i thrasin derës sa që artisti gjithmonë përpiqet me kenë disa hapa para, disa hapa para përpara shoqërisë. Dhe artisti në këtë rrugë ka një rol emancipues për publikun, sepse arti është në botë këtë funksion ka pas dhe këtë funksion ka. E të rejtë që është një mjaft me vete, po kështë ndodhë me kantar, me shkriptar, me dramen, me film, me gjithë ndodhë. Sepse në fundit qoftë se arti nuk është në funksion, nuk është në prodhimi. Dhe këtë rejtë që shoqërisë përpara, unë kam thënë edhe nështë në një mision tjetër, shoqëria është e detyrueshme, sepse artisti është duhet këtë rol. Nuk do t'jenë thjesht me ba atë që i pëlqen, dhe atë që në fund ekonomikisht ja një standard ekonomik X. Po ky rol mater duhet jetë shumë si dush ngacmues për shoqërinë. Sepse realisht, sidomos për nëse marr shembull gjithmonë brendimin, brendim kjo është bashkë shumë e duhur se artistët ne kanë gjithmonë të avangard. Nuk ka kënë artistat avangard teknikisht, ka kënë avangard shoqërisë. Në avangard të një lloj futurizmi që ata kanë kërku me tërheqë shoqërinë, sidomos shoqërinë e prapamitës si janë shoqërinë. As më tepër ato shoqëri janë shoqëri shumë kultivume dhe nevojën për avangardizëm, për futurizëm, nëse po qëmë shumë, e kanë të përbitshme, e kanë një kërkesë, kështu dhe të njëru të si ma thjeshtë. Që që duke qenë arti i tradicë, me një lloj kërkese, si artist dhe art ka rolleve, unë dhe se duhet jetë një shkutje e madhe, dhe si s'tash më përra pavarësisht se po t'i kthesh artin tradicë, mund të kultivosh një lloj arti ku rregullon mikroklimin tënde, po në funksion të misionit që ka artisti, thjesht ke bën një përsitje të gjanave që janë pa, ke bën një kopje të keqe të atyre gjanave që po i quajnë tradit, pavarësisht sa që shkruaj. Dhe unë jam përpjek me furt atë që bëjnë në këto lloj konturesh. Sigurisht aq sa më lejon mjedisi këtu, dhe shpeshherë edhe disi dhe kontradiktore me shihet me kërkesat që kam këtu, po gjithsesi unë kam bërë atë që kam njeh dhe kam përpjek me bërë atë që ka mision të artistë, mision të shprovoj. Po të e marrë, duke përgjithësu mision të artistit në tancine vetë, mendoj që artisti si të shush ku edhe njëri thjeshtë në disa mbrapa, që temër artisti ka një detyrim si përshëtim, sepse thash, këto lloj tendencës që kanë pasur shtim pranimore, sepse thash, në ato marshamë që kanë jesë të shkullit të standarde ka isma të pratë. Qofse më lejoni, shkurtimisht, profesor, ne kemi një lloj trashëgimie, jo kaq të madhe, po të respektueshme para viteve
4 vjet, po themi. Dhe kemi formuar një lloj trashëgimie, patjetër mas viteve 45, 46 deri në vitet 90. A përbën trashëgimi, vijshmëri periudha mas 90-s deri tani. Ju e konsideroni në rrugë të drejtë, apo ka deviju dhe tenton që të mendoj? Unë mendoj se kohë më vonë ka më kallëzu se kjo kohë më vete, të 30 vite ka me kallëzu që sa ekstrakt ka me. Sepse kjo tendenca për me dalë me pa artin kryesisht, artin pranimor, ka ta antipunit e veta, ka ta mos sigurit e veta, dhe ku njerëzit artistët shpeshtojnë me pa se a mund përballen unë me shkollat që kam patur me artin pranimor. Dhe për mua është një periudhë shumë e shkurt ku mund të themi se artisti ose arti është i konsoliduar. Tash vite më vonë ka më kuptuar tendenca dhe përpjekje që kanë bërë artistët e kësaj periudhe. Thjesht që për mua ka qenë një përpjekje për lirinë e shprehjes, lirinë e mendimit, lirinë e pikturimit, lirinë e komunikimit me masat e njerëzve, dhe lirinë e robrit tonë që ka secili artist në mënyrën e vet. Kështu që unë mendoj se konkluzionit duhet bëhet më vonë. Është shumë herë për me thënë se piktura e SYTKI BRAHIMit edhe po duhet. Së mos në këto fushët tonë, është kohë e që i seleksionojnë gjëra dhe ekstraktën e marrë aty ku i mirë permanente. Profesor, më falenderoj për intervistën. Jemi mirë pritur. Miqtë Antena Televizion, miqtë emisionit An Heritage. Në trashëgiminë tonë kulturore, sigurisht kemi edhe këtë kinematografin, kemi të arritjet madhe të arteve moderne, e cila është kinematografia. Në fakt, kinematografia është zhvilluar në mënyrë të madhe, në mënyrë të jashtëzakonshme në vitet e të ashtu quajturit pushtet popullor, demokracisë popullore, diktaturës, si i themi sot, në momentet e monopartitizmit, ideologjisë. Ka një problem midis regjimeve edhe kulturës. Natyrisht që regjimet e shfrytëzojnë kulturën. Nuk është e vërtet që e ndalojnë. Asnjë regjim nuk ndalon kulturën. E përkundrazi e shfrytëzon, e kontrollon, e vendos në shërbim të saj. Ne kemi thënë që filmi i parë i prodhuar lungometrazh, me kuptohet i gjatë, jo një film i shkurt, një dokumentar, është Tana. Në bashkëpunim me të huajt, sidomos me rusët, ne kemi marrë edhe një nga çmimet më të rëndësishme në Venecia, që është filmi i Skënderbeut. Natyrisht ky film ishte i xhiruar në shumicën e rasteve në Ish-Bashkimin Sovjetik, luhesh nga aktorë të përbashkët, ishte një film historik, ideologjia nuk kishte pse të bënte kaq shumë, por me ndikime pothuaj të vogla në ideologji ose të pandjeshme. Aktorët, siç thash, ishin të përbashkët, filmi është kolosal, përsa i përket skenave, përsa i përket aktorëve të shumt rus, sovjetik po themi, sepse aktori kryesor ishte Gjergjan, dhe patjetër edhe shqiptar, aktorët më të mirë shqiptarë të asaj kohe. Por në tokën shqiptare, në Shqipëri, nuk është ai filmi i parë i luajtur. Ne nuk e kemi përmendur kurrë kush është filmi i parë realisht i luajtur në vendin tonë. Në fakt, film i xhiruar pa pjesëmarrjen e aktorëve të rëndësishëm, s'kishte si të kishte aktorë në atë kohë, është një film i vitit 1940-41,
i Carlo Campagolianit. Film që quhesh Kavaleri i Krujës. Ishte një film i sponsorizuar nga Ministria e Kulturës Popullore në kohën e fashizmit. Normalisht ishte një film që kishte të bënte me propagandën fashiste, i luajtur pothuaj 90% në Shqipëri. Ishte koha kur fashizmi, sidomos Çano dhe miku i tij Alessandro Pavolini, që ishte edhe sekretar i Partisë Fashiste, po njëkohësisht edhe Ministri i Kulturës Popullore, ose Ministri i Kulturës, kërkonin jo vetëm të justifikonin pushtimin e Shqipërisë, por edhe të demonstronin që ky pushtim është i rëndësishëm për nxjerrjen e Shqipërisë nga një tmerr autokratik në regjimin e Zogut, nga një varfëri dhe nga një mbrapametje e madhe kulturore. Drama e filmit Kavalieri i Krujës është shumë interesante po ta shohësh në aspektin njerëzor. Kuptohet që filmi është propagandë, do të justifikojë pushtimin edhe sikur pushtimi i zgjidh të gjitha problemet e Shqipërisë, por drama është e bukur në thelbin e vet, e goditur. Ashtu si gjithë diktaturat veprojnë me filmin, me kinematografinë. Filmi është luajtur në Krujë dhe Campagoliani u mundua që të marrë disa intervista në fillimin e ardhjes në Krujë, jo në Shqipëri, por në Marok edhe në Tunizi, po e pa që nuk kishte në një ngjashmëri të madhe. Në fillimet e tij mendonte që shqiptarët janë oriental të thekshëm, po funi re që orientalizmi i tyre është një farë mënyrë i ndryshëm, sidomos në ato zona ku ai mendonte. Gjithsesi, ngjarjet janë rreth Krujës, kuptohet afër Tiranës, dhe drama është e tillë. Një gazetar i ri vjen që me fillimin, bile para fillimit të pushtimit, për të parë, për të ditur, për të kuptuar se në çfarë vendi, me çfarë vendi kemi të bëjmë. Normalisht ai vjen edhe në zonën e Krujës, banon aty, futet dhe zbulon, sepse ky vend nuk ka vetëm po themi male, shkrepa, po ka dhe njerëz, edhe midis tyre ka dhe vajza, bile edhe të bukura. Dhe dashurohet me një prej tyre. Në këtë rast, si me thonë, janë ndërfurën, kapen me njëra tjetrën, skena nga më të ndryshmet, dhe ai me të vërtet që dashurohet me një vajzë nga ai rajon. Por këtë dashuri normalisht që e ka të kthyeshme. Domethënë dhe vajza dashurohet me këtë gazetarin e ri. Ndërkohë që rrjedhin ngjarjet, gazetari mundohet të tregojë edhe regjimin e Zogut, të këqija të këtij regjimi, sipas ideologjisë fashiste në atë kohë, pasmjetjen e madhe kulturore, po do të tregojë edhe doket edhe zakonet. Në film dalin skena të mrekullueshme të kostumografisë shqiptare, sidomos të zonës. Por propaganda fashiste donte që të jepte të gjitha kostumografit. Në fakt në film janë të dhëna në mënyrë perfekte. Dy aktorët kryesor janë Giuseppe Rinaldi, që lund gazetarin, dhe Doris Duranti. Më vonë do të sqaroj edhe problemin e movie star, se yllit kinematografisë që është Doris Duranti, dhe të përveçme që ka krahas si aktore, po dashurisë saj me Pavolinin ose pikërisht ministrin e kulturës, një super fashist, bile një kriminal, dashurinë e saj të pamundur, e cila ndoqi deri pothuaj deri në fund të jetës së saj. Po kthehem ke gazetari i ri që është Giuseppe Rinaldi. Është një fis me emrin Hajdari, dhe patjetër që është një vajzë e bukur e këtij fisi.
dashurohen të dy, por një ditë pikërisht ky gazetar i ri, që në këtë rast është Giuseppe Rinaldi, gjen një person, një djalë të pashëm, të gjatë, me të vërtet një person të fuqishëm, i cili ishte i plagosur. E ndihmon, e çon aty ku banonte ai, e mjekon dhe merr vesh pas një farë kohe që pikërisht ky njeri është vllai i vajzës që dashuronte. Lind një miqësi shumë e madhe, sipas zakoneve shqiptare, dhe këtë do të trajtojë edhe filmi i propagandës fashiste, i quajtur Kavalieri i Krujës. Lind një miqësi shumë e madhe midis dy trive dhe bën vëllezër gjaku. Tregohet edhe riti që bëjnë shqiptarët, sipas propagandës, pinë gjak dhe tash janë vëllezër. Janë vëllezër, por tashmë dashuria e këtij gazetari të ri është e pamundur me të motrën e atij që ishte vëlla gjaku. Këtu lind edhe ajo drama e bukur në cilën do që propaganda ta bëjë të thekshme, ta paraqesi edhe bukur, edhe me kostumografinë e dur, por njëkohësisht edhe me përmbajtjen e thellë artistike. Natyrisht i plagosuri ose vllai i asaj vajze, cilën e dashuronte gazetari i ri italian, ishte kundërshtar i regjimit zogut, edhe ishin rojet e gardës së zogut, cilët e kishin plagosur dhe e kërkonin. Këtu fillon një dramë tjetër. Me të vërtetë që italiani ardhur si gazetar e merrte në mbrojtje, por prefekti ose shefi i policisë i Tiranës po e kërkonte këtë kapo tribuje, kështu thot filmi, ose shef fisi i rëndësishëm në atë zonë, kundërshtar i zogut, e kërkonte dhe kërkon njëkohësisht që t'i vendosi përballë njëri tjetrit, si gazetari italian, ashtu dhe vllain e tij të gjakut, i cili ishte kap. Këtu lind edhe një dramë tjetër dhe shifen në skena të jashtëzakonshme, shumë të bukura, jashtëzakonisht bukura, të luajtura me një pathos kinematografik të jashtëzakonshëm, të mbrojtjes të njëri tjetrit, të dy vëllezërve të gjakut, që ishte njëri italian gazetar e tjetri shqiptar, kuptohet person kult, një person i cili ishte shef tribuje, nuk ishte një ignorant, ishte një person kult, ishte shumë i ditur, kundërshtar i regjimit zogut. Për mos ta zgjatur më ardhja trupave italiane, pushtimi, fashizëm, gjithçka, vendos çdo lloj rregulle dhe çdo lloj disipline, zgjidhet edhe problemet e armiqësisë dhe këtu në një farë mënyrë edhe filmi mbaron. Por kush ishte e rëndësishme? E para organizimi i filmit. E gjithë trupa kam rritur në Kruj, të gjithë ato pamjet e jashtme janë zhvilluar në Kruj. Pamjet e brendshme pak në Itali, shumë pak në Itali, tjerat janë po ashtu në Kruj. Organizuar në mënyrë të shkëlqyer skenografia, tregohen oxhaqet e mrekullueshme, shergjitë e mrekullueshme, pazari i mrekullueshëm, kavalierët, njerëzit e hyrur në kuaj. Italianët atëherë me kinematografinë e tyre morën dhe shumë komparsa, por nuk ishin artistë vërtet shqiptar që të plotësonin kuadrin, jo se nuk donte Campo Galliani. Absolutisht nuk ishte vetëm regjisor, ishte edhe skenarist, pavarësisht se kishte shumë skenarist tjerë. Ai kërkonte që të kishte aktor shqiptar, por problemi qëndronte në një koncept pamundësisë për me marrë aktor shqiptar. Por komparsa, aktor dorës tretë e dytë, patjetër që kanë dalë dhe janë shumë. Janë Alamet Burrash me kostume të përpikta. Natyrisht që italianët që luajnë atje mundohen të bëjnë vajzat shqiptare, janë më të kuruara se sa duhet, vetë Doris Duranti është më e kuruar se sa duhet, ishte një yll kinemaje, por luante atë
fshataren e moderuar të Krujës në mënyrë perfekte. Po ashtu dhe Giuseppe Rinaldi, një element aktori i asaj kohe, i gjatë, i madh, i cili përshtatej situatave në mënyrë të jashtëzakonshme. Aty ishte edhe një aktore tjetër e madhe që është Leda Gloria, që luan edhe ajo një shqiptare, dhe ishte i gjithë kasti i këtij filmi, i cili neti 3 muaj në Krujë për të realizuar. Është një pelikull rreth 80 minutëshe, e cila u ndalua për një farë kohe nga shfaqja, sidomos mas çlirimi, sepse ishte një propagandë, dhe tash pothuaj ka humbur, nuk ka dalë, por është filmi i parë i realizuar në tokën shqiptare, i realizuar në kohën e fashizmit, e dalë në vitin 1941. Mbrenda kësaj drame, unë do të sqaroj pak edhe dramën e madhe të Doris Durantit, e cila ishte aktoria e vërtet, e preferuara e regjimit. Doris Duranti ishte e dashura e Ministrit Kulturës, Alessandro Pavolinit, mik i Çanos. Por nëse Çano ishte një person i cili kishte vizionin për Shqipërinë, realizoi një farë mënyrë pushtimin e Shqipërisë e ka realizuar administratën në Shqipëri ka realizuar Çano se sa Mussolini. Çano ishte dhëndri i Mussolinit. Por Pavolini ishte mik i Çanos dhe ishte mik i përbashkët edhe i Doris Durantit. Filmi në Shqipëri ishte luajtur pikërisht me hyrjen e Çanos, edhe njëkohësisht dëshirën e madhe të Doris Durantit për me luajtur një film, kishte parë fotografi nga më të ndryshmet, pikërisht në trollin e shqiptarëve dhe në kostumografinë e jashtëzakonshme shqiptare. Ajo pati një fatkeqësi të jashtëzakonshme me jetën e saj, sepse Pavolini ishte shpiksi i skuadrave të zeza, skuadroneve. Pavolini ishte një nga fashistët më të egjër, të mundshëm, i cili kishte lyer duart me gjak duke vrarë italian. Skuadrat e vdekjes të tij shkonin, rrëmbenin njerëz antifashist, rrëmbenin partizan, rrëmbenin edhe komunist, patjetër i vrisnin, i pushkatonin. Kishte krijuar një urrëtie të jashtëzakonshme. Midis kësaj urrëtie dhe movie star në kohën e fashizmit, ishte shumë i zhvilluar kinematografia, ishte edhe Doris Duranti, e cila kapi majat e kinematografisë në atë kohë. Kuptohet që regjimi fashist ra, u ban disa përpjekje, u shpëtua njëherë Duçja. Pavolini ishte një njeri ekstremist. Ai nuk shpëtoi dot, bile drejtoi edhe gjyqin ndaj Çanos. Mori vendimin edhe që të pushkatohet. Imagjinoni, Duçja nuk ndërhyn që të pushkatohet dhëndri i tij, ose themi burri i Eda Çanos ose Eda Mussolinit, Dbies. Dbies ishte predileta, ishte super e dashura e tij, në mënyrë nuk donte fëmijë, nuk donte askërkën në botë si donte vajzën e tij. Shumë inteligjente dhe shumë e qartë, por që donte ndërkohë burrin e saj. Në këtë trill të madh, si Duçja, që përfundon i varur për këmbësh me dashurën e tij, ashtu do përfundonte edhe Pavolini me të dashurën e tij që ishte Doris Duranti. Në fakt, ai ashtu përfundoi. E varrën në Milano, partizanët italian e kanë varë për kamësh në shesh të Milanos. Si shpëtoi aktoria e famshme që luajti në atë kohë tek filmi Kavaleri i Krujës, një film i cili është shumë i bukur, pavarësisht se është propagandë, për nga kostumografia dhe nga një farë mënyrë edhe loja aktoriale e tij. Ajo shtoi sepse e para i dashuri saj e ndjeu që po i vinte fundi dhe tentoi që ta largonte jashtë, por njëkohësisht edhe nga miqtë e saj. Ajo kaloi para 2 javësh se ta kapnin partizanët dhe ta varnin Pavolinin, fashistin, skuadrist vrasës të italianëve. Kaloi në Zvicër, dhe në Zvicër pati një po themi aventurë të vogël, sepse
e futën në spital, pa aty e zbuluan se kush ishte gati pa e dorëzonin. U gjendet aty njeri që ta ndihmonte për ta përfunduar diku në Amerikë Latine, kthyer në Itali më vonë, por me humbjen e shkëlqimit të saj. Ajo normalisht ka shkruar një libër dhe për te kanë shkruar një libër gjatë, bile është luajtur edhe një film televiziv i rajt në mos gaboj unë, për jetën e saj shumë interesante, ku del edhe një nga filmat e saj të luajtur në Shqipëri në vitet 1940 pikërisht në Kruj. Ajo është luajtse mbi 30 filmave në periudhën e viteve 33 po themi edhe 1940, janë gjithë filma propagande, por janë dhe filmat bukur të realizuar, dhe ishte pothuaj artistja, ose më mirë të themi artistja kryesore e asaj kohe në Italinë fashiste. Të gjitha këto shpjegime i dhash që në fakt nuk e përmendin si një element kulturor dhe trashëgimie, por ai është një trashëgimi. Fashistët në vitin 1940 kanë prodhuar filmin e parë të gjatë, të realizuar shumë mirë për sa i përket aktorëve, madhësisë filmit, dramës dhe njëkohësisht studimit që i kishin bërë në atë periudhë të kohës, jo vetëm zakoneve, por edhe marrëdhënieve që do të kishte Italia fashiste, propaganda fashiste me Shqipërinë. Është domosdoshme që ne në distancë kohore të shikojmë gjërat me gjaftësi. Dhe unë natyrisht dua që këtë gjaftësi ta përcjell edhe tek ju. Ne kemi zakon që gjithë gjërat e propagandës t'i brohorasim atëherë kur vinë, siç janë brohorit fashistët, si u brohorit edhe komunizmi, dhe pastaj t'i shajmë dhe t'i pështyjmë. Por gjatë periudhave të tyre janë prodhuar edhe vepra kulturore. Propagande, jo propagande ato janë prodhuar. Nuk duhen harruar, duhen përmendur dhe duhen të marrin vendin e tyre pikërisht në atë sektor të rëndësishëm të historisë, e cila është trashëgimia kulturore. Nuk është vetëm një trashëgimi kulturore italiane, është edhe një trashëgimi kulturore jona, sepse del kostomografia, historia, dalin pamjet shqiptare, zakonet dhe marrëdhëniet që kishin atë kohë me një shtet i cili fatkeqësisht ishte në një regjim fashist, por që kishte marrëdhënie të drejtë për drejta me një vend sigurisht prapambetur, cili ishte Shqipëria e viteve 1940. Në muzeun e kujtesës është hapur një ekspozitë komunizmi në epokën e tij nga Gert Kohenen, përgatitur nga Fundacioni Federal për Studimin e Diktaturës. Aty trajtohet revolucioni, restaurimi, post-komunizëm. Janë 24 postra shumë të rregulluar për nga ana didaktike, të cilët bëjnë ndryshimin, reflektimi një epoke komunizmi në shekullin e 20. Ka postra nga më të ndryshëm,
Komunizmi në epokën e tij, një lëvizje botërore, Rusi 1917 nga revolucioni e lufta civile. Kemi të bëjmë me shpjegime në Shqip, biles edhe me barkod të rregulluara në mënyrë të shkëlqyeshme. Njerëz të vjetër, njerëz të ri, eksperimenti i madh. Iluzioni i madh komunistët dhe punëtorët, trajtimi në mënyrë të shkëlqyer të asaj çfarë ka ndodhur pikërisht në vitet e komunizmit. Argonautët e revolucionit botëror, Internacionalja Komuniste dhe emrat, titullimet janë të shkëlqyera. Utopia e madhe, gjithçka është e bëshme, gjithçka është e mundur. Janë postrat e kohës, sidomos ato rusë, të cilët ishin në kohën pikërisht asaj gjenerate brezat të cilët morën përsipër të bëjnë gjithçka. Qyteti socialist si antitezë i urbanizimit botëror. Kemi të bëjmë me 24 postra, jo vetëm të studiuar miq të Heritage, por dhe të kaluar në një sukses internacional të këtij interpretimi. Në fakt, kemi të bëjmë me një të vërtet madhe mbi komunizmin. Pushteti vjen nga tytat e pushve, militarizmi komunist. Shpjegimet janë me të vërtet të shkëlqyera, por gjithmonë racionale. Reforma e revolucionit, disfata e komunizmit në Evropë është një shpjegim madhështor, ku patjetër del edhe lëvizja e madhe e Solidarnoshit. Fashizmi dhe antifashizmi, loja vdekjeprurse, është një vërtetë e madhe, është një kualitetet e asaj kohe, lojës madhe midis fashizmit dhe komunizmit. Era e lindjes më poshtë erën e perëndimit. Lëvizje shqiptare, fantazma të një bote të re, e përditshmja socialiste, puna, konsumi, koha e lirë, janë trajtuar në mënyrë mjaft të mirë. Atëherë, ekspozita komunizmi në epokën e tij është një ekspozitë të cila është përgatit në Gjermani nga Fondacioni Gjerman për Studimin e Diktaturës në qendrën e Berlinit Lindor dhe nga Muzeu Historik Gjerman. Është një ekspozitë e cila faktikisht na sjell disa aspekte historike të periudhës komuniste në vendet e Europës lindore. Pra, çfarë ishte komunizmi si lëvizje, si një lëvizje radikale e cila ishte masive, duhet thënë, dhe lindi në fillim të shekullit 20 me revolucionin rus, i cili filloi në vitin 1917 dhe na paraqet pastaj komplet zhvillimin e kontekstit historik që patën në vendet e Europës lindore gjatë periudhës komuniste. Pra deri me shembjen e tij në vitin 1989, që filloi në Gjermani me shembjen e murit të Berlinit e pastaj si një efekt domino, që ose mund themi u përhap në gjithë vendet e bllokut lindor. Faktikisht ekspozita është mjaft interesante, përmban mjaft informacione dhe të cilat janë të domosdoshme dhe vijnë për herë të parë në gjuhën shqipe për publikun shqiptar, për të na treguar edhe ne se diktatura që ne përjetuam për pothuajse 45 vjet nuk ishte shumë e ndryshme nga diktaturat komuniste të tjera që përjetuan edhe vendet e tjera të kampit socialist. Pavarësisht se në vendin tonë në raporti, po themi, mes numrit të popullsisë dhe vujtjes që kaloi populli shqiptar ishte mjaft i lartë. Ekspozita vjen në një version të shpërndarë në 24 postera, të cilët trajtojnë të gjithë tematikat të ndryshme historike. Pra, duke filluar që nga instalimi i regjimit komunist në Bashkimin Sovjetik pas revolucionit të madh rus deri në shembjen totale të komunizmit, pra në vitin 1989 duke filluar në Gjermani. Trajtohen disa aspekte të veçanta, siç janë jeta e përditshme që kishin qytetarët e Europës lindore, pra të shteteve të ndryshme gjatë kësaj periudhe, disidenca, e cila duhet thënë se në disa vende ka qenë mjaft e theksuar, ka qenë mjaft e fortë, ndryshe nga që mund të përmendet në vendin tonë që disidencë kishin pak ose thuajse as pak gjatë periudhës komuniste. Po ashtu edhe lëvizjet e para, reformat e para demokratike apo gjysmë demokratike që u zhvilluan në Rusi me ardhin në pushtet të kryeministit Gorbaçov, i cili
nëpërmjet gllaznosit dhe perestrojkës në një farë mënyrë krijoi një farë lirie për kampin socialist, duhet thonë që Bashkimi Sovjetik në ato vite, duke filluar nga viti 86, ishte tashmë i rënuar plotësisht nga ana ekonomike, nga ana shoqërore, në jetën e përditshme, dhe këto reforma apo gjysmë reforma demokratike i dhanë në një farë mënyrë një frymë lirijet këtij vendi. Pastaj duke u përhapur në gjithë vendet e tjera të Europës lindjes. Zoti Berimi, ekspozita është patjetër diçka e përgatitur jashtë, por që natyrisht ekspozohet, demonstrohet këtu te ne. Impakti edhe ajo çfarë pritni ju për kësaj ekspozite në këtë show, po themi, të një historie e cila vjen edhe nga jashtë. Duhet thonë që ekspozita është, siç thamë, është e prodhuar në Gjermani, është realizuar në Gjermani dhe modeli gjerman i ekspozimit të materialeve është një model, le të themi, avantgard, duhet jetë frymëzim për gjithë vendet e tjera të cilat kërkojnë një frymëzim në ekspozimin e materialeve. Ekspozita sot, siç thamë, vjen për herë të parë në gjuhën shqipe, ka një material të bollshëm, shumë konciz, një material i cili është mjaft interesant për publikun shqiptar, konkretisht për qytetin e Shkodrës, për vizitorë të shumë, dhe ne pretendojmë dhe kërkojmë që të jenë studentët dhe nxënësit e shkollave ata që ta vizitojnë, një farë mënyrë dhe të zhyten, po themi, në utopinë e një regjimit i cili glabroi Europën për pothuajse një shekull, duke filluar qysh në vitet e para të shekullit të 20 dhe duke lëshuar atë në fillim të viteve 90. Për fat keq lëvizje e cila la pastaj një deficit të madh si nga pasuria kulturore, si nga pasuria shoqërore, la një numër të madh viktimash dhe në bazë të dhanave të cilat janë botuar në librin e zi të komunizmit nga autorët, në cili është një libër i shumë nga disa autorë të huaj, atë parafërsisht flitet që komunizmi si lëvizje ka lënë rreth 100 milion viktima. Është e çuditshme, duhet thënë, se është një lëvizje e cila faktikisht gjeti edhe mbështetje, pavarësisht mënyrës se si u zhvillua gjeti edhe mbështetje masive në disa raste në popull të ndryshëm, edhe në intelektual të ndryshëm, gjë që bani të mundën që kjo lëvizje të mjetonte për një kohë të gjatë pastaj në pushtet. Ju taleni këtë ekspozitë i shkon shumë pikërisht i vendi permanente apo Ekspozita faktikisht është permanente, do të jetë ekspozuar në muzein në muajt prill dhe maj, e hapun çdo ditë nga hana deri të shtunën, pra në oraret e hapjes zakonshme që ka muzeu, janë të ftuar normalisht të gjithë vinë dhe të jenë pjesë e kësaj ekspozite. Normalisht, siç thamë, ato që ne na interesojnë më shumë të janë të rit, janë nxënësit e shkollave dhe studentët. Duhet thënë që qysh ditën e djeshme, që ishte dita e parë e hapjes së ekspozitës, kena pas disa shkolla që kanë ardhur për ta vizituar ekspozitën, shkolla që vazhdojnë vizitën edhe në ditën e sotme. Faleminderit ju, kënaqësi si gjithmonë. Atëherë unë vi me këtë ekspozit nga një frymëzim i cili më erdhi gjatë gjithë jetës, gjysh duke u rritme me këto këngë popullore qytetare shkodrane, dhe e ndjeja për detyrë që këto këngë, me që tash erdhi edhe pikja pak a shumë nga ana artistike, këto këngë të ktheheshin në art pamor, dhe këto këngë përveç që të këndoheshin, po edhe të shikoheshin. Dhe ka 2 vite që unë kam fillu dhe bëj bocetet e kompozimeve të këtyre. Janë 16 këngë popullore shkodrane, që secila prej tyre ka nga një piktur të veten, një piktur, një punë art pamor, që është një art i përzier. Pra, çdo punë, pra, ka një teknikën e vajit dhe teknikën e punës me grep, ose më mirë me thanë një instalacionit pak a shumë. Pra, është një teknikë e përzier, duke përdorur ngjyrat e vajit, telajon, thesin, si edhe perin e bardhë, që pak a shumë është tradicional në qytetin e Shkodrës,
ku këto vajzat për të cilat u kënu kanë gjithë jetën për bukurinë e tyre, për elegancën, për fisnikërinë e tyre, këto vajza thurshin me grep pajen e tyre dhe djali i cili kënote, ato shkoshin në shtëpinë e djalit me punët e tyre dhe zbukuroshin shtëpitë me punën e dorës të cilën e ta banin. Pra, detyra ime si artiste dhe qëllimi im ishte që të përveç që këto kanë që kënohen edhe të shikohen, por edhe të ruhet një lloj tradite dhe puna ime të flasin shqip. Jam përpjekur gjithmonë që t'jem origjinale dhe në punimet e mia t'jem sa më vetvetja, të mos bëjmë përsëritje dhe vi diçka ndryshe, ndoshta mora guximin dhe por kur unë shikoja që duke punu nihesha mirë, një farë edhe kënoja duke punu, e kisha atë ndoshta më mirë më thanë e njëja që do të pritej mirë dhe faleminderit për të gjithë artdashëve shkodran që një farë mënyrë të u kënaqa duke pa dhe gëzimin në sytë të tyre, duke kur e shikonin që këngët e tyre që janë aq të shtrejta, pak a shumë sa të u kthyn të shikueshme. Në ekspozitën tjetër, kësaj radhe Elmira ka lidhur artin e saj me këngë. Në ekspozitën tjetër, çfarë lidhje tjetër mund bëj? Unë jam te kompozimi dhe vazhdimisht në ekspozitat e mia, kam hap disa ekspozita personale në Shkodër dhe në Tiranë, në qytetet e tjera. Pjesëmarrjen e kam të vazhdueshme qysh në vitin 1990 në të gjitha ekspozitat lokale dhe markontare, si edhe jashtë vendit. Unë marr pjesë me figurën njerëzore, me figurën e femnës që unë e kam shumë të dashur dhe du sa më shumë që t'ja rris vlerat ashtu siç i meriton dhe që i takojnë femrës shqiptare. Përsa i përket bukurisë, fisnikërisë dhe madhështisë që ajo ka dhe që e meriton të punohet për te dhe të mërohet. Pra, në punimet e mi, unë vi me kompozime, portreti është pasioni jem. Ndoshta do të filloj punoj për një ekspozit vetëm me portrete me psikologji të ndryshme të jetës njerëzore. Ju falenderoj për intervistën. Faleminderit shumë për jush. Rrugës nacionale Shkodër Lezhë, natyrisht duke u kthyer majtas, është fishta. Patjetër që në këtë vend ka lindur një nga njerëzit më të lartë, jo vetëm të patriotizmit, por edhe të poezisë, epikës sonë. Ai është Gjergj Fishta. Këtu është një banesë e cila ka një flamur, ka bustin e Gjergj Fishtës, ka një antenë sipër dhe pa diskutim është një nga vendet ku ai ka banuar. Ata rrethojnë dy ndërtesa të shëmtuara që shërbejnë sigurisht për kafshët, majtas e të djathtas saj, dhe pa diskutim është edhe një tabele e cila thotë që është restaurimi i shtëpisë Fishtës. Në fakt, asnjë lloj restaurimi, asnjë lloj diçka e tillë nuk ka ndodhur. Por në vendin e lindjes tij ndodhet një kryq i madh, një memorial ku ka lindur poeti kombëtar. Pikërisht këtu ka lindur atë Gjergj Fishta. Ky është vendi, këto gur janë përreth këtij vendi ku ka qenë shtëpia në cilën ka lindur Homeri shqiptar. Përndër tij aty është një memorial, sigurisht i vogël, që prezantohet nga një kryq i madh, por në këtë vend, në këto gur, pikërisht këto gur që po shohim tani, cilat i kam gërmuar dikur vetë për të nxjerrë edhe tabanin e shtëpisë Fishtës, ke kjo lëndin, ke ky pus, ke këto ullit vjetër, ka lindur dhe poeti i madh. Dilema e madhe është një memorial në shtëpinë ku ka jetuar, apo një memorial
kujtese, pelegrinazhi në vendin ku ka lindur dhe është pikërisht ky. Normalisht që vendi ku ka banuar ka shumë atë gjergje, po vendi ku ka lindur është vetëm një. Shtëpia tashmë nuk ekziston. Është ky vend kujtese. Është ky truall i cili ka edhe rrasat, gurët e shtëpisë vjetër. Mos është më mirë që të ndërtohet këtu memoriali i fishtës. Ka një propozim. Pa diskutim mund të ketë edhe një projekt të shkëlqyer i cili bën nder një poeti, një kohësisht edhe një kombëtar i të madh si Fishta. Unë gjithmonë e kam thënë këtë punë. Gjithmonë e kam deklaruar. Gjithmonë kam bërë të pamundurën dhe bisedat më të bindshme që këtu të ketë një memorial. Është një vend i mrekullueshëm, do t'i bënte mirë jo vetëm kujtesës për epikun më të madh shqiptar, Homerin e Shqipërisë, po do t'i bënte nder dhe zonës zhvillimit të saj. Nuk ka pse diskutohet më një shtëpi për atë Gjergj Fishtën në njërin prej tyre, dhe ai ka jetuar në shumë shtëpi të tilla, se sa për pikërisht këtë vend mrekullueshëm ku ai ka lindur.
Thank